Kristi u pushtua nga emocionet kur dëgjoi zërin e Tatit pas disa muajsh të izoluar nga bota e jashtme. Fjalët inkurajuese të Tatit e mbushën me forcë, por sekretet që la të kuptoi zgjuan kurreshtjen e Krishtit. Ai u përpoq të kufizonte më tej, por babai i tij thjesht u përgjigj me kod, Kristi e dinte që produksioni ishte gjithmonë në sy dhe gjëja e fundit që donë të ishte të thyën të regullat dhe të ndëshkoj. Sa po mbaroj telefonata, mendja e Kristit povraponte me mundësi. Qëfar mund të fshite baba i ti? Ishte diçka e lidur me jetën e ti personale, apo diçka që mund të ndikonte në lojën e ti në shtëpin e Big Brother? Kristi duhet të ishte i kujdeshëm që të moslim të kuriozitetin e ti pasi ai e dinte që grupi i prodhimit ishte gjithmonë duke parë dhe dëgjuar.